Mirëmbrëma, ju kërkojmë ndjes pasi kishim një problem teknik, u fikën dritat. Si që dini, në gjithë Greqinë është një kohë e keqe dhe koha bën të sajnë, edhe ne këtu kishim një problem me dritat. Por, shumë shpejt e erdhëm sërish. Mirëmbrëma të dashur teleshikus, kudo që jeni, si që tha edhe kolegu Bernard Veliu, kishim një avari, dhe më thëmë, teknike, edhe emisioni do vazhdoj tani. Juftojmë të në ndihni edhe të në përkrani me sugjerime tue, me mesajet e tuja, ku do që jeni në përbot. Është një emisioni veçantë për arsye se ekipi kombëtar është në prag të një ndeshje shumë të madhe që neve mund të na çojë në delir edhe të shkojmë për herë të parë në një botëror. Prandaj nesër kur të zhvillohet ndeshja të jeni të gjithë me sfondet kuq e zi, me përkrahjen tuaj në çdo të cet botës, të përkrahim ato djemt që do luaj nesër, do luftoj nesër për një rezultat pozitiv që neve na çon direkt pa play-off. Por jemi të kënaqur edhe me një rezultat pozitiv, do më thënë edhe sikur të na çojnë play-off, edhe unë kam parashikuar diçka të tjerë që do të themi gjatë emisionit, por siç e thash, ju urojmë mirëmbrëma, kudo që jeni, edhe mirë se vini në emisionin ton. Bernard, fillojmë direkt me kombëtarin, se nuk kishim aktivitete tjera, vetëm atë do merremi me ekipin kombëtar. Vazhdojmë me kombëtarin e madh, pastaj kemi se kemi edhe ekipet e tjera. Kishim ndeshjen Hungari-Shqipëri me një fitore 0-1. Po, për herë të parë, do më thënë, fitojmë ndaj Hungarisë. Hungarisë. Dhe një paraqitje shumë e mire e çunave tanë. Do doja të thoja një pjesë të dytë të Kejdi Bares, ndër më të mire të fushë, pjesën e dytë, pasi pjesën e parë kishte oscilacione, bori disa gabime, gjithashtu edhe Gjasula, pjesën e parë nuk ishte mirë, por pjesën e dytë nuk e di, gjithë ekipi ndryshoi. E besuan më shumë dhe u futën me mentalitet për të fituar dhe bën një lojë fantastike. Kumbulla ishte super, Ismaili super, mbrojtja në përgjithësi ishte shumë mirë. Por edhe me sfusha ishte mirë. Me ndrimet që bëri edhe trajneri ndihmoi ekipin, me futjen e Bajramit, ndryshoi qik ekipin, vazhdoj me sfusha, po qarkullonte më mirë topin. Edhe Bare ndryshoi pastaj, sepse gjeti më shumë mbështetje. Besoj që Shqipëria do arrit të kualifikohet. Po, atërë, unë për mendimin tim, dhe shumë njerëz specialist dalin në për ekranat televizive, në për emisione, japin mendimet të tyre, janë skeptik në lidhje me ekipin kombëtar, disa janë optimist. Unë du të them një mendim timin, që me ato që unë rakordova me shikimin tim të ndeshjes. Unë pash një ekip kombëtar shumë solid, në gjithë repartet, me përjashtime shumë të vogla, në dhe si që tha edhe presidenti Duka, që nga disa lojtarë unë prisja shumë, për nuk dhanë atë që ishte e pritur, për arsye se kur themi që është një ndeshje finale, si që ishte në Hungari, gjitha du t'i japësh, jo 100%, po 200%. Kishte lojtarë, për mendimin tim, që të lejnë për dëshiruar. Medalin jashtë të Gjimshidit u futë Veseli. Veseli ishte poshtë, për mendimin tim, poshtë mesatarës. Kemi një lojtarë si Uzuni, me superlativa, më pëlqej shumë ai djalë, pëlqej shumë, por luten Hungari, ke vendi që luan, duhet jepte diçka më tepër. Nuk e di. Rastet nuk i munguan. Është upside, nuk është upside, ti më zotëri, ti finalizoje me sukses atë aksionin, edhe është tjetëri që dy herë, mirë të rasti dytë se ishte një moment që e gjujti topin, po këj pari, në më thënë, ishin 10 metra largë mbrojësit,
Kishte ikë me sprint. Është një lojtar që unë kam shumë shumë për zemër. Ta kalon edhe portierin ashtu. A kupton? Domethënë kjo tregon që nuk është i qetë kur vjen në ekip kombëtar. Kurse kur është me ekipin e vet, ai bën çuditëra, kurse me ekipin e kombëtar, ai është një trysni, një impresion që e shoh që nuk është i qartë në veprime. Ashtu është. E, po, po pra, po, ekipi kombëtar atë u zunin për atë ndeshje do, për atë raste. I jep Kedi Bare topin. Ashtu është. Super, mere, po vetëm për vetëm nuk finalizon. Ai top duhet shkon te 10. Është upside, nuk është upside. Edhe mbasaj i kishte atë rast në kokë, në rregull. Ai ishte çik vështirë. Në rregull, nuk po them. Edhe prapë edhe atë rastin tjetër. Tani të jepet ky rast. Ato raste, o zotri, e pe. Atë me kokë duhet ishte që kallësh. Ne tham, ne fitum dy ndeshje me Hungarinë që nuk kishim fituar ndonjëherë, ashtu. Këto dy ndeshje duhet të heqim kapelen atij djalit vogël, Adi Brojës. Patjetër. Po flasim për i lojtar të kalibrit, e kemi thënë, kalibrit botëror. Një gjë këtë që po thot vëllai. Kemi thënë edhe para dy vitesh Drini. Është një lojtar i kalibrit botëror. Unë se për veten time, unë e kam parë, po nuk më kishte dhënë këtë shenjë. Është një lojtar i kalibrit botëror. Një gjohet këtë që po të temë. Drini, mos e harro. Të tilë sulmus, që ti të kesh dy lojtarë atje vetëm, mos aja për shtopin. Të kesh të ndeshja parë, uzunin vetëm, mos aja për shtopin. Edhe thu, unë jam këtu e finalizoj vetë. Unë e kritikova për... Po pra, pikrisht. Po shumë vetë atë po të, po mos ti hyjë te goli. Po po, do të shkruashin se është një djal po. Do bëjin gjithë në të gjithë gazetat hartime për atë. A kupton që ç'a bën ky në? Po ja që ai tregon në vlla që merr topin, ja dha Kedit, ja dha Bare topin, e mori mënyrë klasi, një lojtar klas. Domethënë mënyra se si ai shkëputet edhe ato vetëm lojtarët e mëdhej mund të interpretojnë në atë mënyrë se si e realizoi ai golin. Unë kam pa, a ju thot që unë jam fans i çmendur mbas Ibrahimovicit, do më thë idhullim. Që është i gjatë, atë do të thoj edhe. E sulmusit e mdhejn, këshu kanë dalë, Benart. Si që themi ne që janë çmendur, nuk janë mirë nga trut. Se këshu ke pas edhe Lok Bushin. Lok e merë të topin si a ibte njëriut edhe Alamet Sulmusi. Ashtu është. Kështu, po shof këte, e marë, ore, unë po të po prisni nga krau tjetër dy. Drini, mos haro që pa dy vjetësh kemi bërë një bisedë bashkë për Armando Brojën dhe më ke thënë që një miku ytë kërkon të më ngulë që ta mërte... Normal, në patronaj, në managjim. Bravo. Po, po. Mamon, pa dy vjetësh që për shka lojtari... Normal. Bravo, mos i themi pra, a i ka të regu shenjat e tjë. Mirë, normal, por, është i vogël. Mendimi se kot nuk i thënë edhe këto. Jo, tjetër du të them. Ai do edhe guxim që ta aktivizosh. Patjetër. Don edhe domethënë një menaxhim të mirë situatës nga ana psikologjike, nga ana karakterit, a kupton? Se ai është i vogël, edhe në këtë moshë Benard me kaq famë të madhe, është mentalitet ballkanika, nuk sa do të jetë rrit në Angli. Nuk e besoj. Edhe duhet me këmbë tokë, po edhe ekipi që është atje kot nuk e lën trajner që aktivizon avash. Patjetër, me minutazh të vogël. Më mirë është. Po pikërisht, më mirë. Prandaj këtë do të them. Kemi prandaj unë kam mendimin tim që aktivizimi i Veselit shumë mirë mund t'i shefutën e Amihaj i Paukut. Po luan mënyrë të shkëlqyme me Paukun, edhe nuk ka pse Enea mos të aktivizohet. Edhe aq më tepër që tani me Polonin kanë ndeshjen. Kemi një mesazh. Po. Që nuk e di a ja vlen që ta lexojmë live. Nga Qif Kapertoni. Edhe, si do që tjetë puna, unë doja të thoja në lidhe me Mihajn. Tani sulmusi i Polonis, mas Lewandowskit, do në thënë është sulmusi i Paukut. O e një Mihaj ose një njëri. Prandaj, ky lojtar duhet të aktivizohet. Edhe aq më tepër që ka minutazh, kurse Veseli nuk lund ke ekipit TV. Edhe, me gjithë atë, a i proferon atë rrymën e Italisë. Mirë bën, nuk e di, unë me dëmtimin në Gym City-t prita pa tjetër që të futej, të aktivizohej Mihaj.
ta aktivizon të Mihan, por nuk e di, trajneri i din më mirë ato gjëra dhe ka treguar, na ka vërtetuar që deri tani e një shumë mirë dhe di ti marri çdo lojtari, di që ti marri maksimumin. Nuk e di tani ndeshje me Polonin, besoj që do vazhdoj, do jetë titullar e Nea Mihaj. Unë këtë mendim kam. Pasi është një mbrojt, nga çdo anë, po ta marrësh, është po jo, shumë e lartë. Në qovë se ti, domethënë si trajner, gjen një pretekst që është i ri, ka kohë, ti po aktivizon kumblën, që është më i vogël se Nea Mihaj. Nga ana pjekurisë, a kupton? Prandaj, un kam mendimin tim që Nea Mihaj duhet të luajë patjetër me Polonin. Me Polonin. Besoj por, 99% do jetë por, 11-çe. Si do, ai është që vendos, ai që mastaj dal ke Bajramin që the. Edhe Bajramin që u fut ishte shumë dobët. Nuk ishte në pozicionin e tij. Ishte, po, majtas djathas luajti me Benar tani e para punës. Bajrami lojtar, është 10 me fush. Shqyr që neve kishim në qendër Kedi Barën edhe Gjasulën, që majtën gjithë peshën. Pjesën e dytë ishi shumë. Edhe, jo vetëm kaq duhet me thonë, dhe më thonë që kjo fitore u dediku, në gjithë ekipi kombëtar u dediku Berat Gjemshidit, edhe neve si staf i urojmë që një rikthim sa më të shpejt. Sot ka bërë një muaj do mungoj operacione, po ka thyer kraun. Nuk e di natë përplasje me Berishën si ndodhi ajo aty, nuk e di. Sa më shpejt pranë ekipit kombëtar, pranë ekipit. Jo, i kishte bërë edhe një dedikim, i kishte bërë edhe presidenti Duka, shumë mirë kishte bërë se është një lojtar djalë artist, djalë që pikërisht është karakter, i si thën greqisht, adhikimenon, i pa vlerësuar në jurën. Ja, nuk e vlerësuar si çishte Debiazi, edhe është një pengi Armando Dukës kjo, që nuk ishte në pjesë e kombëtarës në Evropian 2016, në Gjynaf, që sa i kishte kontribu, ishte pjesë e ekipit, edhe u morë, me gjitha të tani, ato e ikën, por i urojmë një rikthim të mbarë, të shpejt në ekipin kombëtarës, se kemi shumë nevojë. Muajin tjetër luajmë me Anglinë, ndeshje popon, presim nesër, çfarë do ndodhë nesër, pastaj e shohim me Anglinë. Por, diçka tjetër që doja të thoja, ishte edhe një ndeshje shumë e mirë Kedi Barës. Shumë. Kedi, do më thënë, sot kam pasaj telefon me Tanin, me babajnë, edhe e meriton gjithë komplimentet. Ishte Luani mes fushës. Pa tjeda, pa tjeda. Ka marrë topin shumë erë. Është një, edhe Çekiçi që u fut, do më thënë, nuk këtë regojë ato që u priste. Pra pikërisht, për disa lojtarë, u shpre presidenti Duka, do më thënë, nuk në gjerë emra tha, por e ju i pati i evidentuat vetë, tha, se kush ishin lojtarët, tha, që nuk dhanë atë që pritesh. Edhe, mos harro që në kombëtare mungojnë lojtarët, ha? Edhe Trashi, po. Trashi edhe Çekiçi ishin lojtarët me dobët, për mendimin tim. Po, unë e kam thënë, në qofë se u futbaliu, e pe qa ashu suspacioni i dha kraut djaft, se kaloi nga kraut majt Hysen, edhe baliu. Baliu është super formë. Ashtu duhet funksionoj. Pra po hajde, kujt i thush tani. A i tani, për desa me rezultate reja, nuk e... Rezultati është aji që të nderon. Nuk e se si kritikohet, se e kemi kritikuar ka shumë, por është një staf dhe një i madhë në kombëtare që punojnë vetëm për këte punë, që të konkludojnë edhe në 11 luftëtarët që do të hidhe në fushë. Se këshu i qënë, jo lojtarët, po luftëtarët. Qikaleshi vrapoj pa fundë, mundohet, jep shpirtin për ekipin kombëtar, për mendimin tim... është kjo djali i vogël që futet edhe në bënd dalimin, që e thotë, unë jam këtu. Është i domosdoshëm edhe aji, pasi 90 minuta nuk e dija do reziston të broja. E deklaroj edhe vetë më pas ndeshjes, edhe që tha, jam konsultu me trajnerin, tha, je gati, do luash, nuk e dëshirë të luash, do më thënë 10 minutë, pastaj kam vendosur që ta aktivizojnë si ndrim. Por kjo është një rezultat shumë i madhë për neve, për ekipin kombëtar, për presidentin Duka,
duhet me citu këtë gjë, nëse shumë veta thënë, jo kështu e jo ashtu, akuzojnë e bëjnë, është ai presidenti Duka që e qoi këtë kombëtare në ekipin kombëtar për herë të parë në Europian, është ky presidenti Duka që po e qon ekipin kombëtar në botëror, është ky presidenti Duka që po rregullon stadiumet, nuk kemi stadiumin e parë modern, ka sjell finalin e që do bëhet të kësaj Kupës së Re, si e kam apenart? Conference League, bravo, se s'po mvite emri tani, nga që është event i ri, por është po presidenti Duka, si ta thash në emisionin tjetër, që ka bërë një investim kaq të madh, do më thënë me zyrat e reja të federatës tonë, që nuk e ka atë e kanë zilit edhe federatët më të mëdha në Europë, me atë investim që është bërë. Pikrisht pra, po këto tregojnë që ekipi shqiptar, futbolli shqiptar, jo ekipi shqiptar, futbolli shqiptar ka një progres të jashtëzakonshëm. I jepet një, duhet edhe nga ana ekipeve tani, që të bëjnë, të marrin disa rezultatet mirë në për kupat e Evropës, mos vejmë vetëm keturet e para. Ashtu është. Në mënyrë përgjithë, se ne kemi kontarit mirë, kemi element mirë, por nuk kemi edhe ekipet, se kampionati shqiptar është shumë interesant, por ekipet kur dalin në lynë në për kupat e Evropës. Kjo të regon atë evolimin që ka pësu futbolli shqiptar, edhe për këte duhet duhet me heqë kapelin presidentit Armando Duka. Këtë të dësha me thonë nga ana ime, tani në ndeshjen e nesër si e shefti, këtë tha, më falë që në dëpresë, se ta bëra pyetjen më falë, këtë tha edhe presidenti Duka për nesër, që nesër edhe 220.000 bileta da nuk i dalin shqiptarëve. Nuk i dilin, asë vërtet. Unë nesër pres një ndeshje shumë të vështirë me ekipën Polonisë, por do thoja që po të lozin me shpirt, me zemër, ta besojnë që në minutën e parë, çdo gjë mund të arrijet dhe pa problem. Sepse edhe në Poloni, atë ndeshjen që humbëm 4-1, Shqipëria zhvilloi një ndeshje mjaft mirë, kishim edhe raste të shënonim. Ne, pjesën e parë, se pjesën e dytë më mita shushi nga historia e statistikave të kombëtarës. Pastaj, një pjesë e dytë tragjike fare. 4 aksione Polonia, 4 gola. Ne kishim më shumë aksione, por që nuk u finalizuan dot. Besoj që trajneri i reja do vendosi një 11 që do bëj për zgjedhjen e dur. Për mendimin tim që tani ja them, Ivan Balliu duhet të aktivizohet, Enea Mihaj duhet të aktivizohet, dhe pa frikë, mbrojtja është bombë mbrapa. Nuk kalon asnjë gjë. Dëgjoj, dhe me sfush, këto lojtarë ngrejnë, do më thonë, ngrejnë atë pak, në thonjza, me kuptimin e mirë, fjalë, zërin e tyre që jemi prezent edhe duham të luim edhe ne. Ka momente që këto, si keq kuptohen nga stafi teknik, se unë kam informacionet nga brënda. Pa tjetër. Që keq kuptohen nga stafi teknik nga në gjithë. Djemë, ne kemi edhe stolin rezervës, e kemi hish një vetë, një prapë, e kemi super. Nuk e vëndëshë. Se po patën futbol, stolin rezervë, do më thëmë bankon, po ta kesh shumë të të mirë, konkuruse me ato që lujnë në fush, të regon që ke një ekip solid. Por, problematika është që të gjithë të djemë që vinë, kanë ato, do më thëmë, që duen pluen minutajt e veta, edhe kërkojnë që t'japin maksimumin. Por, problemi është që ekipi trajneri reja, po ta shofësh, anon më shumë nga rryma italiane. Edhe kjo është. Kemi edhe mesazhet e para. Soni Hysaj, përshëndetje, Bajrami Roshi nga Krahët dhe Dobro me Qikalishin Sun, Bajrë me Sfush. Po. Kemi Artur Rikjelemi. Problemi është, nuk janë të... Kemi drejt për e ne amiajnë. Po, si? Nesër, mirëmbrëma nga Artur Rikjelemi. Po? Mirëmbrëma, keni të drejt për e ne amiajnë. Nesër me Polinin duhet edhe fati. Na duhet edhe fati. Ilirian Kadiu, përshëndetje Ilirian, urojmë fitore për kombëtaren tonë.
Nese ku do që jetjeni, ju falenderojm shumë, sa më te për qoni mesaje, t'ju përshëndesim, edhe t'ju inkurajojm edhe juve që t'jeni afër ekraneve nese. Mendimi që jep, por stadiumi kombëtar nese do jetë një ferë për Polonin. E gjithë Tirana nese do jetë mbushur me tifoz nga gjithë trevat shqiptare që do vinë në Shqipëri. Po të shikosh nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut, nga Malizi, nga kudo, do ketë. Unë me zi kam gjetë dy bileta sot edhe ja kam dhënë 20,000 atje. Jo vetëm stadiumi, po edhe jashtë stadiumit do ketë me mira tifoz. T'jeni sigurt, nesër besoj që i urojmë ekipit kombëtar do ja arri qëllimin. I urojmë ekipit kombëtar do ja arrim edhe ne të gëzohemi pa mas, pasi është një ëndër që e presim kaq shumë vite. Po normal. Ne është një rezultat historik që ose neve arrim që të kualifikojmë. Normal. S'kemi shku në herë. E thymë atë akullin evropian, e tani të thymë akullin e botrorit. Edhe ka thënë edhe presidenti Duka që ëndra ime është ta qoj ekipin kombëtar në një bas evropianit, ta qojmë edhe një botror. Atëherë ju urojmë ekipit kombëtar nesër fitore, po pra e fitore, edhe çunave kurajo, keni për krajën e gjithë shqiptarëve kudo që jenë, edhe inshallah me një rezultat pozitiv. Thyni komët a i Lewandowskit. Nesër shikojeni si finale. Bë nuk është e letë, ha? Nesër shikojeni si finale, jo si një ndeshje. Nuk është e letë. Kanë ardhë shumë, sot pashë edhe iglitare ishte në Tiranë, në pritje. Kemi, do më thënë, kemi... Do jetë një feste madhe në Shqipëri nesër. Amin, inshallah. Amin. Unë e besoj. Kalujemi se kemi edhe ekipet kombëtare tjera. Tani shpresat lujnë të minuta tani me Slovakin. Po. Me Slovenin apo me Slovakin? Slovakin, mirë. Po. Atëherë, do doja të thoja edhe ndeshjen Gjeorgji-Greqi. Po. Fitore 0-2 për ekipin... Po, minut 90 edhe 92 u bën golet. Pambasist... Po, me që jemi se harroa, unë kam parashiku në qofë se neve dalim play-off, kam parashiku play-off me Greqin. Nuk e besoj. Ja kam për cilë njëzve, në thanë njëzit, nuk e besoj. Ne dovim të afitojmë a dy Greqin në brëndë në afin. Nuk e besoj që Greqia do arritë... Të kalujmë play-off? Kaloj, jo, jo. Pse? Pse është Suedia. Los tani të losë Suedia, është shumë e vështirë. Po, dy ekipe, a dalin direkt? Një del direkt. Një, edhe Shqipëria pastaj ka play-off, nuk del direkt në vëndë në dytë. Kishim ndeshje Suedi-Kosovë. Unë po diskutuaj me një mikun tim brëndë ndarke, që e përshëndesim, Alban Gasharin, edhe më brëndë po më thoshte që një del direkt. Unë i thash, jo, dalin dy direkt, edhe e treti lu play-off. Pra ndaj thoshin mbrëmë që ne kemi siguru play-offin. Janë disa grupe që kanë më shumë ekipa, aty nuk e di qa... Nuk, do të shofë sonë të do të apunoj të procedurën e kualifikimit. Nga varazhi më duket që do jenë 4 ekipe... Varet, nga pika varazhi, ekipit i tretë, ekipet... 4 ekipe në Mosgaboj... Të vëndive treta? Dicka e tilë do lozin edhe ata varazhin. Por do jenë vetëm 4 ekipe. Kuptova. Edhe të dytat nuk lozin direkt. Po, po. Atëhere... Të jeshtë sigur për këtë. Ok, ok, ok. Atëhere, kishim Suedi-Kosovë, një fest në Stockholm, me tifozat shqiptar. Gjithë kuqezishë. Flamuri i Kosovës është blu, ato ishin kuqezi. Edhe flamuri në madhë. Humbjes, ata e këthyën në fest, tifozat kosovar, shqiptar, e mbështetën në ekipin e tyre. Dhe Suedia do përballet... Këj miku këtu që në ka quë këte mesajin e përshëndesim... A gjifin? Edhe tjetë mirë. Unë do doja i qikë të kalonim të... Unë në dëmëdhjetë e Shqipërisë. Mi pa tjetër, po shpresa tani, a lynë të moment. Po, këto moment. Anshu, a fitu me Andorën 2-0, me dy golat muqit. Po. Po, thuj pra. Po, kjo kishte para 2 javë. Mi, ju para 2 javë, para 4 ditës ishtëm, që lujtëm neve, fitum, 5 ditës. Pa mërësisht, ne jemi tani në lujmë, tani me... Shqipëri, Slovenin, këto minuta... Sloveni pra tanë, që jo të Slovaki, pra ndaj tash. Në minutën e 24, rezultati është 0-0. Bra, oke.
Atëherë, kalojmë ke unën 18-ta që dy ndeshje miqësore që kishte? Kalojmë te unën 18-ta, pasi i kam parë të dyja ndeshjet, po? Edhe sot edhe ndeshjen e kaluar. Ja. Malizi Shqipëri. Po. Një ndeshje 1-3 e para kurse sot 0-1. Po. Të dy ndeshjet e fitoi Cungu. Një ndeshje perfekte, ndeshja e parë, shumë ndeshje e bukur. Me të vërtet, më kam bër 2-3 lojtarë, më kam bër shumë përshtypje. Në mos gaboj Toçi që loset e Fiorentina, qa lojtari ishte ai, qa talenti. Ja mori shpresën direkt, e të roqën Siprën. Ta rujt zoti, sepse lojtarë të tillë kemi nevojë. Ai e merrte topin në këmbë dhe nuk ja merrnin edhe 4-5. Po, e kthente trupin kështu, e kthente në krah tjetër, e merrte topin komplet si Messi. Po. Jemi shumë me fat që Shqipëria po nxjerr talenta të tillë. Po. Dhe unë thash, unën 18-ta, ky brezi mas pikë lojtari i dytë i unën 18-tës Shqipërisë. Dua t'i jap shumë përgëzime familjes Janaki, djalit David, sepse ne kemi djalin ton këtu. Dhe ty, është i vetmi lojtar që është grumbulluar nga Greqia. Për zgjedhjen tënde që ke bërë bashkëpunimin, një super lojtar me një paraqitje jashtëzakonisht mirë, ishte ai që kontriboi golin e dytë në Mosgaboj. Dytin që i dhan me finte. Bori një pas, një asist super. Stil Cristiano Ronaldo. Bravo. David është një lojtar duhet. Ule kokën, puno shumë dhe ti je i sigurt që do arrish maja David, se di që e ndjek emisionin. Është një lojtar që jep maksimumin çdo pozicion që ta futesh, megjithëse ai nuk luan pozicione vet. Kishte edhe lojtar, kishte edhe lojtar të tjerë. Luan qendër, po. Toçi i Fiorentinës dhe David Janaki bonin diferencë. Ashtu është, ashtu është. Për mendimin tim bonin diferencë. Kishte lojtar Berisha, Azizi e tjerë. Jo, më kishte goxha lojtar, por këta të dy prenë që prenë nga si e ka ai. U dukshin me normal, normal. Sa herë që prekni topin, bravo. Bonin diferencë. Ashtu është, ashtu është. Ti themi gjërat siç janë. Ashtu. Me që jemi ke David Janaki, duhet të falenderoj edhe së dje ka pas ditë lindjen edhe Lefteri Velenza. Do më thënë, trajni, drejtori sportiv i akademive të Apollon Athinës, ta falenderojmë edhe se është pikërisht ky njeri që i inkurajon edhe i promovon shqiptarët shumë, edhe pikërisht a ju ka dorën kryesore edhe ke David Janaki. Jo vetëm të David, ka edhe... Su edhe greqishti. Ka edhe lojtar tjerë, shqiptarë, ka Muston, ka Lackën, ka lojtar Arapin, ka shumë lojtar Micin, që ishte, Micin, por... Edhe Lacka po bën një sezon fantastik. Inshallah, edhe besojmë që shumë shpejt mund të jetë pjesë edhe ekipit kombëtar. Normal, por du të them që është ky person Lefteri Velenza. Kronja Pola Lefteri, Nata Katostisis. Nata Katostisis, file mas. Odi e pithimis, i gjia, e ftikia, ke pata e pithikia. Ke fkaristu me para boli. Ke fkaristu me boli, ati një postiri kësi sta pedhja mas. Akrivos, akrivos. Kronja Pola, sto Lefteri, ke odi e pithimi. Atere, kalojmë, do më thënë, Kalojmë te U21-shit e ndeshja me Muçit, me dy golat e Muçit. Në rregull, dy gola me faull që bëri Muçi. Ashtu tani të shohim me andorën lutem. Humbi edhe një penallti. Po, humbi edhe një penallti. Kjo është një metër. Do shohim ndeshjen sot, është vendimtar ndeshja sot. Përgjithsi, tani që po luan te momente. Unë shikoj ekipin e U21-shit edhe më dhëm zemra me ekipin e U21-sit, pasi e shikoj gjithmonë Alban Bushin. Gati të futes në fushë edhe vetë. Ofron 2-3 lojtarë dhe në bas 2 mujsh, ata lojtarë grumbullohen të ekipi kombëtar. Po kjo është qëllimi ekipeve zinxhirëm që të furnizojmë ekipin e parë. Po nuk arrin ti. Po. Sa piqen si lojtarë, ikin. Normal. Por mos harrojmë që në ekipin tonë shpresa në këto momente tani se ndeshjen e parë kishte karton të kuq. Po aktivizohet edhe Mario Mitaj. Po aktivizohet edhe Mario Mitaj. Edhe Mario i urojm suksese, edhe sa më shumë edhe ai performanca të mira. Inshallah. Sa është në ekipin e parë ta Aeku, se edhe ai ku ndroi trajnerin dje. Do marr edhe Mario ndeshje patjetër, nuk e vëmë dyshim, është një lojtar shumë i mirë.
Këto janë lojtarët tonë këni nga Greqia që neve duhet t'i promovojmë. Ne i promovojmë dhe investesim. Lojtarë shumë të mirë kanë edhe akademijet e Panathinaikosit. Kanë shumë, do më dhënë, që është tjesh Andre Drenova që kujdeset, trajnirë jonë shqiptarë. Shqyqy që e kemi aty në atë postën, edhe aju është aju që i... është miku jonë, shoku jonë, nuk e vëmë dëshirë. Aju është që i përgatit këto element, do më thënë si me Torën, si me Frogun, si me Klidman, portierin. Frogun besoj do marri edhe... Frogun besoj do të marri në komptarje. Do marri me ndeshje... Se unën të më djeta kam ndeshje me Francën, me Serbinë është në grupë, e literal, muajnë tjetër. Duhet grumbullohet, është një lojtar shumë i mirë, Drini, nuk e di... Maqedoninë në Veriut, e jemi në grupë. Nuk e di... Atëhere, Benart... Pasi, më të vërtet, Shqipëria ka gogja lojtarë, në gjithë Evropën, dhe është pak e vështirë. Ta mbyllim, s'kemi në i gjotë tjetër, këto ishin... As i gjotë tjetër. Gjërat më interesante që në thamë, i shala njëtër... Falenderojmë shumë TV Tribunën që në e bërit mundur që t'jemi pran jush. Falenderojmë Studio Miqi. Përshëndet Qimfanën. Përshëndesim vlajnë tonë në Amerikë Qimfanën. Dhe gjithë shqiptarët kudo që janë. Natën e mirë. Natën e mirë dhe miru pafshim javën e ardhshme.